me motivacionin se nuk ka cënuar besimin e publikut dhe nuk ka pasuri të pajustifikuara në karrierën e tij. Prej dy dekadash në sistemin e prokurorisë, Komisioni Vettingut ka konfirmuar në detyrë prokurorin Adnan Xholi. Subjekti rivlerësimit me veprimet apo mosveprimet e tij nuk ka cënuar besimin e publikut, si dhe ka arritur një nivel të besueshëm për sa i përket kriterit të pasurisë. Trupi gjykues vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotit Adnan Xholi, me funksion prokuror në prokurorinë e përgjithshme. Pak para nisjes së seancës për shpalljen e vendimit nuk munguan as momentet e suspansës, ku u shty për 5 minuta pasi sistemi i përkthimit për përfaqësuesit ndërkombëtar u prish. Xholi u përfaqësua pranë vettingut pa praninë një avokati, ndërsa nga hetimi rezultoi se ai nuk kishte shkelje ligjore, përfshirë raportin e drejtësisë së informacionit të klasifikuar. Adnan Xholi aktualisht mban postin e drejtuesit të inspektimit në prokurorinë e përgjithshme, ndërsa më parë me një karrierë të nisur nga prokuroria e Tepelenës, Gjirokastrës, Lushnjës, Tiranës, ai drejtoi për 7 muaj dhe krimet e rënda në hetimin e dosjes Doshi.